Të nderuar televizionistë, përshëndetje, ky është edicioni informativ në televizionin Kanal 7, ku ju ftoj të ndjekim materialet e përgatitura për këtë edicion informativ. Banorët e fshatit Piskov nëpërmjet kanë protestuar sërish kundër ndërtimit të vend grumbullimit të mbeturinave në afërsitë të fshatit të tyre. Në mbështetje të banorëve kanë qenë dhe deputetë të Partisë Demokratike, të cilët e kanë cilësuar këtë vendim një vjedhje të hapur. Banorët e fshatit Piskov nëpërmjet kanë protestuar sërish kundër ndërtimit të vend grumbullimit të mbeturinave në afërsitë të fshatit të tyre. Në përkrahjen e banorëve kanë qenë dhe deputeti i Partisë Demokratike dhe njëkohësisht antari kryesisë në PD Ervin Saljani, si dhe i deleguari i kësaj force për qarkun e Gjirokastrës Roland Beko. Banorët e Piskovës kanë qenë të prerë në kërkesat e tyre që lan filli mos ndërtohet në territorin e fshatit, aq më tepër në një zonë të mbrojtur siç është dhe bredhi i Hotovës, pasi krijoi impakt negativ në mjedisin turistik të kësaj zone. Kemi bërë problem disa herë. Kemi takuar dhe kryetarin e bashkisë, nuk ka reaguar. Është e papërgjeshme. Është zero. Gjithashtu dhe ministrin e mjedisit, që kemi dhe deputete, Zonja Kumbara, ajo është akoma më e papërgjeshme. Dhe sarin të vi njerë këtu. Vjenë për mëtë në nuk, vjenë në fshatin Piskov për problemet që kanë. 100 metrë më poshtë është pusi i ujit fishëm. Ata e këshin hapur më thellë gropën, tani e kanë mbushur. Se u doli ujë, e kanë mbushur, e kanë ngritur anash. Që të justifikojnë veten e tyre. Bashkia duhet të marrë rezensurit akoma. Është tokë e papërshtatshme për të bërë vendim. Tani këtu nuk është më asnjë mendim nga fshati. Kryetari ai që kryetaria apo kushdo që e ka firmuar të këtë që të bëhet këtu, nuk ka rast ta vizitoni me popullin, me fshatarin. Edhe tani e bën në këtë vend, ky vend është shtratlumi. Është i papërshtatshëm. Se është zhavor. Ka vende të tjera, ne nuk themi që të mos bëhet, të bëhet, po të bëhet në vendet që duhet të bësh të analizosh vendin, të bësh atë që të mos ketë rrjedhë ujë që të rrjedhë ujë të vijë në. Ky është vend i gabuar, duke filluar që nga fakti që është një shtrat lumi, është vend argjilor. Gjithë precipitimi i mbeturinave do shkojë në lumic, pasi të shkojë në lumic do shkojë tek vendburimi i ujit të pishëm i gjithë komunës Piskov. Për më tepër do shkojë në lumin Vjos, që Vjosa po trumpetohet me të madhe që duhet mbrojtur, duke filluar nga instancat botërore, jo vetëm shqiptare. Edhe për më tepër është edhe rruga që shkon në bretin e Otovës, park kombëtar. Ka shumë e shumë të huaj që kalojnë në këtë rrugë. Jo vetëm behar, por edhe gjatë dimrit. Edhe u sari ta kuptoj kush e ka marrë të vendim që të ndërtoj një landfill në këtë vend. Edhe po donin shikojnë edhe vetë që po del ujë. Ata po kurmojnë dhe ujë po del. Për arsye se është në shtrat rrugë. Deputeti Ervin Saljani ka qenë i ashpër në deklaratën e tij për këtë çështje, pasi ka përmendur se kjo e fundit do të bëhet problem nga Partia Demokratike dhe do t'i dërgohet për ndjekje të mëtejshme SPAK, pasi bëhet fjalë për një procedurë që bie në ndesh me vullnetin e banorëve dhe që dëmton mjedisin në zonën e mbrojtur. Duke qenë se është larg, qeveria ka menduar që mund vihet më me lehtësi dhe mund vihet edhe më kollaj duke ndërtuar një landfill plerash, si ajo shpreha që shi rushi rushi. Edhe piqet edhe këta shikojnë që nëpërmjet plerave mund vidhet dhe ka ndërtuar këtu një landfill duke mos pyetur në shkeljet ligjit banorët, duke mos marrë asnjë vlerësim për ndikimin në mjedis i cili helmon banorët në këtë zonë, dhe po ashtu duke mos marrë mendimin e banorëve të zonës pavarësisht protestave të vazhdueshme që këta kanë bërë për shkak të shqetësimeve. Ky nuk është një shqetësim politik, ky nuk është një shqetësim i një partie apo një partie tjetër, është shqetësim i të gjithë qytetarëve dhe banorëve të fshatit të kësaj zone, po edhe për te, duke qenë se lumi Vjosa është ngjitur, nuk ka asnjë informacion si shikohet edhe nga tabelat se çfarë do të ndodhë, përveç se do të ketë një landfill. Pavarësisht se ministra e mjedisit është edhe deputet e zonës, nuk ka qenë asnjë ditë për të diskutuar, ne do të kërkojmë informacion të plotë nga të gjithë institucionet dhe do të kërkojmë që të nisë hetim për këtë çështje, sepse duket që bie korrupsion, që nga fakti që pavarësisht se parku fillon edhe dinë të gjithë banorët dhe të gjithë specialistët që fillon që në fillim të rrugës parku kombëtar, kanë bërë një ndrim të destinacionit për zonën konkrete për të pasur mundësi që ta kafshojnë
në këto momente dhe për cjell gjithë plerat nuk dihet me saktësi nëse do t'jen vetëm të dy bashkive të përmetit përmet dekulcyr, por edhe të zonave të tjera për rreth të gjithë qarkut për të bërë këtë zonë edhe po thuaj se të po themi të bezdisshme për mira turistë të cilët vizitojnë parkun, por edhe zonën e Frashërit si destinacion të rëndësishëm turistik ku me mira turistë kanë filluar të tërheqen në këtë zonë. Ne i bëjmë thirrje dhe do t'i bëjmë thirrje edhe zyrtarisht qeverisë për t'u tërhequr nga ky projekt, për të dëgjuar banorët, për të respektuar ligjin, ose ndryshe do të përballen me pasojat ligjore, ashtu siç do të përballen edhe me banorët që kanë dalë në mënyrë të përreshme dhe ne do të jemi përreshëm në mbështetje të tyre. I deleguari kryesisë së PD për qarkun e Gjirokastrës, Roland Bejko, nga ana e tij ka theksuar se kjo forcë politike do të kërkojë me ngulm ndalimin e këtij projekti që dëmton mjedisin dhe krijon probleme serioze në mirëqenien shëndetësore të banorëve të zonës. Drejtuesi politik i Partisë Demokratike për qarkun e Gjirokastrës, Roland Bejko, ka zhvilluar një takim me strukturat e kësaj force politike në të gjithë qarkun e Jugut. Ai ka bërë thirrje demokratëve të bashkohen dhe të ndahen nga e kaluara, pasi e ardhmja është e vetmja mënyrë për të sjellë këtë forcë politike në pushtet. Drejtuesi politik i Partisë Demokratike për qarkun e Gjirokastrës, Roland Bejko, ka zhvilluar një takim me strukturat drejtuese të kësaj force politike në të gjithë qarkun, e veçanërisht në 5 degët e saj. Sipas Bejkos, këto takime kanë për synim përgatitjen e terrenit për zgjedhjet e reja në strukturat në bazë, vetë që do të kulmojnë me zgjedhjen e krerëve të rinj të degëve përkatëse. I deleguari kryesis për qarkun e Gjirokastrës ka folur edhe për zhvillimet politike dhe krizën që ka kapluar në Partinë Demokratike, si pasoj e rolit dhe qëndrimit që pomban tashmë ish lideri Sali Berisha. Sa po përfunduam një mbledhje të zgjeruar me strukturat e Partisë Demokratike këtu në selinë e partisë në Gjirokastër, ishte një takim i ngrohtë, një takim i këndshëm, por natyrisht nuk është takimi që do të donim të zhvillonim në kushtet e një opozite të rëndë për Partinë Demokratike për shkak të situatës së brendshme që kalon ajo. Nuk është lajmi mirë që Partia Demokratike të jetë ndarë, ku demokratët që deri dje kanë qenë një llogore politike kundër qeverisë, sot të jenë ndarë në dy kampe, njëri me partinë zyrtare dhe tjetëri me lëvizjen e çmendur të zotit Berisha, i cili për interesat e veta personale është duke dhe duhet thënë kjo, është duke i hedhur demokratët në vllavrasje, në shere të pafundme dhe në atë që ai quan revolucion permanent. Ka vetëm një qëllim, ka vetëm një objektiv, të hedhin dorë Partinë Demokratike dhe ta kthej atë në një bunker për të mbrojtur interesat e veta personale në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo tashmë është e qartë, nuk ka ngelur kush pa e kuptuar. Ata që ende nuk e kuptojnë dhe vazhdojnë të qëndrojnë në mbrapa zotit Berisha, qofshin këta dhe në Gjirokastër, duhet të fusin në punë sistemin e analizës në mendjen e tyre dhe të shikojnë ku po shkojnë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës si partneri jon kryesor e kanë akuzuar zotin Berisha për korrupsion të qëndrueshëm, për pengim të demokracisë dhe për ndikim në reformën e drejtësisë. Këto janë akuza jo të vogla, jo të pakta, jo të lehta. Prandaj demokratët duhet ta dinë që janë duke mbështetur një njerëz që nuk ka perspektivë politike. Duhet që me njerë të braktisin atë dhe të shikojnë perspektiven e vetes, të forcës politike që kanë investuar për 30 vite dhe të fëmive të tyre. Ne nuk jemi të kënaqur që kemi shumë demokrat me vete sot. Ne do donim që të gjithë demokratët e qarkut Gjirokastrës të ishim së bashku. Sepse u shtën troç me Berishën kryetar partije, Partia Demokratike do jetë e izoluar. Nuk do të ketë asnjë komunikim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj mos bëjnë aventura dhe mos ndjekin mbrapa interesat personale të një lideri. Ky është apeli im. Kjo u vendos në mbledhjen e sotme. Këtu u kërkua nga të gjithë që ne të ndjekim këtë linjë. Ne nuk do të shajmë kënd personalisht. Ne do të bëjmë luftën tonë politike. Ne nuk do largojmë kënd nga Partia Demokratike. Ne do të ushtrim dorën e bashkëpunimit për të rikthyer edhe një në Partinë Demokratike të gjithë atyre që janë larguar. Ne nuk do të mbyllim derën qytetarëve, atyre elektoratit gri, ose atyre individve që nuk kanë bërë dot karrierë në Partinë Demokratike në të shkuarën, për shkak se nuk ju ka përqyer njëri apo tjetri apo vetë
vetë fakti që në Partinë Demokratike ka qenë Zoti Berisha. Ne i ftojmë ata të jenë të miqtëdashur të Partinë Demokratike. Të jenë të miqtëdashur të Partinë Demokratike sepse ne kemi një projekt të ri politik. Ndarja nga berishizmi në fakt është një ndarje kulturore e kulturës politike. Berishizmi është një mënyrë gjysmë autoritariste, në mos tënë autoritariste dhe konfliktuale shpeshherë, që arriti disa suksese të qëndësishme për vendin dhe për demokracinë, por na pengon që të integrohemi plotësisht në Bashkimin Evropian sot. Prandaj ne po ndajemi kulturalisht nga e shkuara për të ndërtuar një kulturë të re politike dhe kushdo të zgjidhë të shkuarën të vazhdojë, kushdo të zgjidhë të ardhmen të na bashkohet ne. Beko ka bërë thirrje demokratëve të bashkohen dhe të i hapin udhën të ardhmes së tyre. PD është partnere dhe jo vasale e SBA dhe si e tillë lufton për demokracinë e vendit dhe të ardhmes së saj me një parti demokratike nesër në qeveri, është shprehur Beko. Përfaqësues së Partisë Demokratike kanë denoncuar në media dhunimin që i shbërë ambienteve të zyrës së degës së Partisë Demokratike në Gjirokastër. Në një intervistë për mediat, Dashu Aliko ka bërë thirrje që anëtarët dhe simpatizantët e kësaj force politike duhet të jenë të bashkuar. Ndjekim prononcimin e zotit Aliko. Unë njoftuam nga disa qytetarë që tek zyrat e Partisë Demokratike, dega Gjirokastës, një grup njerëzish kishin ndarë në mënyrë barbare dhe i bjerin derës me shkelma, derës kryesore dhe derës së sallës së mbledhjeve për të futur brenda. Ata ishin pjesa jonë dhe ata, absolutisht, ne u bëjmë thirrje që të gjithëve që ata të kthehen te shumica, te antarësia, tek ata që i kanë mbështetur tërë kohën për të qenë dikush në Partinë Demokratike, sepse çdo kush nga ne jemi bënë nga ata antarë në pozicionet politike që jemi dhe presim të bëhemi nga ata për çdo lloj post politik që sot kërkojnë me organizimin e ri të degës Partisë Demokratike të Shqipërisë, të Gjirokastrës dhe gjithë Shqipërisë. Unë u bëj thirrje që të gjithëve të heqin dorë nga vandalitetet. Nuk shqyhet dera e Partisë Demokratike me shkelma. Për asnjë lloj arsye. Ata janë pjesa jonë, ne jemi pjesa atyre. Çdo gjë duhet të bëhet me mirëkuptim dhe në marrëveshje me njëri tjetrin. Ata duhet patjetër të respektojnë antarësinë e tyre, se i ka votuar 100 herë zotin Bejko dhe gjithë të tjerët. Nuk e kanë pront babait asnjë nga neve, po është votuar nga ata antar të Partisë Demokratike 100 herë, si kryetar dege, si sekretar dege, si kryetar forumit rinor, si kandidat për deputet Partisë Demokratike me mira erë, pavarësisht që ne dimë se sa është reputacioni i çdo kujt nga neve, se sa vota mbledh çdo kush nga neve në qarkun e Gjirokastrës dhe në rrethin e Gjirokastrës. Por ne përsëri jemi mbështetur, kemi mbështetur Partinë Demokratike dhe ata që Partia Demokratike ka dërguar për të qenë në një post politik në degën e Gjirokastrës. Ne ju e pat dhe vetë i në dëshimtar se si në mënyrë barbare kishin thyer çelësat e dyerve, ku ne ju a kemi afruar dhe mirë kuptimin ton dhe komplet besimin ton që ata të bëjmë pjesë e Partisë Demokratike. Ne sot jemi në riorganizimin e saj, kemi thirrur këta zotrinj që të vijnë të bëjmë pjesë e zgjedhjeve në Partinë Demokratike, kur sot si asnjëherë që të gjithë që ne kemi luftuar te Partia Demokratike, jemi munduar te Partia Demokratike duke filluar edhe zotin Bego që thotë jam themelues dhe është themelues i Partisë Demokratike, ka luftuar për të bërë primar, për të bërë një antar, një vot, për ta zgjedhur një pozicion politik ta zgjedh antarësia, jo kryetari i partisë, i PDSH-s, që të vendos atë që do kryetari i PDSH-s, ose atë që i plotësohet më mirë dëshira kryetari i PDSH-s, e pastaj lindin dhe shumë gjëra tjera që thotë jo e ka shitur deputetin kryetari i PDSH-s, jo se ka shitur deputetin, jo ka marrë kaq lekë kunat, jo ka marrë aq lekë kryetari. Prandaj ne duam dhe jemi për këtë që sot unë përshëndes të gjashtë ato njësi vendore që sot bëjen votimi një antar një vot, është ajo që ne kemi ndëruar të rjetën. Gjithse cili duhet të vlerësohet në antarësia. Atje matet se sa ke dhenë për antarësin dhe sa i ke marë antarësis dhe qa bën për ata antarësi. Prandaj, unë ju bëjthiri edhe njëherë, Gjerasin, nga media juaj në gjitha media tjera, që ata të kthehen te Partia Demokratike, të kthehen te shumica, të kthehen te antarësia. Kryetarët e BDSH-s do vënë, do vijnë, do ndrojnë me qindra, kemi ndruar, ne kemi të moshuar mbi 4-5 kryetarë të BDSH-s. Ata do ndrojnë më shumë se neve, kryetarët të BDSH-s. Ne, primare është Partia Demokratike e Shqipërisë. Dhe ne jemi në shërbim të Partisë Demokratike të Shqipërisë, nuk jemi neve në shërbim të një individi, i cili është sot një ish deputet, një deputet dhe një ish kryetar. Në qoftë se unë kam bindje të hapur zotit Basha, në qoftë se ai e quan vetën të fuqishme të anëtarët e Partisë Demokratike, është vota ajo që vendos të futet në zgjedhje. Ai dhe kushdo tjetër që kon të kandidojë për kryetar të PDSH-s. Dhe aty dal shapin a sheqeri, nuk do të dal për të treguar mushkuj, duke dal të thotë llum, kush është llum? Llum jam unë.
që i kam shërbyer Partisë Demokratike në ajat e zhëja me të gjitha gjërat e komplet. Është lum ky zotria në kryetari im, është lum përgjegjësi që kam për mediat, është lum antar i kryesisë dhe shefi bordit të financave, kush është lum? Atëherë është lum Sali Berisha, që e mori në ai shkushi dhe e bëri dikushi, nuk e kuptojmë se kush është lum. S'mund na thot ne lum. Prandaj sot është ai të jap kontributin te Partia Demokratike se i ka marr Partisë Demokratike sa si ka marr askush tjetër kryetar Basha. Deputet Basha sot. Ai duhet t'jap komplet kontributin e tij. Dhe në qoftë se ai quan vetë të fuqishmi dhe këta langonë që dërgojnë poshtë lart për të krijuar konflikt në Gjirokastër, se këta janë langonë. Nuk janë qenstani, se langoni tan befasi. Që ka dërguar në qen në për rrethe të ndryshme, nuk i ka dërguar pa nuk ka dërguar kot. Bekon e ka dërguar për të zënë me mua dhe me Dritan Shehun, për të zënë me antarët e Partisë Demokratike, të cilët i kanë dhënë një emër, e kanë bërë kryetar me mira erë, e kanë bërë deputet, kandidat për deputet me mbi 3 herë dhe prapë sot del e bën këtë me antarësinë. Turp të kenë. Të gjithë ata që kanë vendosur ministrinë e Partisë Demokratike. Selia e Partisë Demokratike është pronë e shenjtë, është antarësisë. Nuk është as e imja, as e askujt tjetri. Humbje të energjisë në rrjetin e shpërndarjes i kushtojnë shqiptarëve miliona euro, ndërkohë që operatori shpërndarjes energjisë elektrike ka shpenzuar 10 milion euro për mbulimin e humbjeve të vitit që lan pas. Përfaqësuesi këtij dikasteri bën me dije se në këtë periudhë të vitit humbjet janë rritur edhe për shkak të rënjes së prodhimit nga hidrocentralet si pasojë ngricave. Humbjet e energjisë elektrike në rrjetin e shpërndarjes i kushtojnë shqiptarëve miliona euro, ndërkohë që operatori shpërndarjes energjisë elektrike ka shpenzuar 10 milion euro për mbulimin e humbjeve të këtij viti. Përfaqësuesi i këtij dikasteri bën me dije se në këtë periudhë të vitit humbjet janë rritur edhe për shkak të rënjes së prodhimit nga hidrocentralet si pasojë ngricave. Shpenzimet konkrete për mbulimin e humbjeve në rrjetin e shpërndarjes dolën në papas vendimit të qeverisë që u miratua në datën 21 dhjetor të vitit 2021, që i hoqi të drejtën furnizuesit të tregut të lirë, që është një prej kompanive të OSHE Group, për të blerë energji me qëllim plotësimin e nevojave konsumatore. Blerjet për këtë të fundit aktualisht kryen nga korporata elektroenergjetike shqiptare, ndërkohë që OSHE prokuron vetëm për mbulimin e humbjeve në rrjet, si dhe për furnizimin e klientëve në tregun e parregulluar që kanë zgjedhur këtë kompani si furnizues të tyre. Sipas të dhënave nga Enti Rregullator i Energjisë, për vitin 2020, 21.48% e energjisë humbiste në rrjet, ndërsa për 9 muajorin e vitit 2021, 20.94%. Reduktimi i humbjeve në rrjet kërkon investime serioze, ndërkohë që aktualisht përmes vendimit për shpalljen e gjendjes së emergjencës, qeveria ka urdhëruar kompanitë publike të pezullojnë investime deri në muajin prill. Ndërkohë, pa kohë më parë, qeveria miratoi rishikimin e planit për reduktimin e humbjeve në planin e konsolidimit financiar të sektorit elektroenergjetik, të përcaktuar në kredinë e marrë në vitin 2014 nga Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, duke përcaktuar se niveli i humbjeve të energjisë elektrike në rrjet duhet të reduktohet, ndërkohë që deri në vitin 2026 ky tregues duhet të arrijë në Shqipërinë 17.8%. Sipas treguesve të rinj, për vitin 2021 humbjet e energjisë elektrike në rrjet duhet të rezultojnë në 20.5%, ndërsa në vitin që vjen 19.6%, duke ardhur në 17.8% në vitin 2026. Asambleja e shoqatës rajonale të futbollit në Gjirokastër është zhvilluar pas shumë peripecis me një shtyrje prej 24 orë është nga data e caktuar. Shkak për një situatë të tillë është bërë moshapja e ambienteve të stadiumit Gjirokastra nga ana e bashkisë së këtij qyteti. Pavarësisht situatës, kjo mbledhje u zhvillua dhe është propozuar emri Armando Dukës si kandidat për president të Federatës Shqiptare të Futbollit. Asambleja e shoqatës rajonale të futbollit në Gjirokastër është zhvilluar pas shumë peripecish me një shtyrje prej 24 orësh nga data e caktuar. Shkak për një situatë të tillë është bërë moshapja e ambienteve të stadiumit Gjirokastra nga ana e bashkisë Gjirokastër që posedon këto ambiente. Sipas antarit të Komitetit Ekzekutiv të Federatës Shqiptare të Futbollit, Arben Dervishaj, ky është një rast i paprecedent, pasi paraprakisht bashkia Gjirokastër ka rënë dakord për zhvillimin e kësaj asambleje në ambientet të stadiumit. Lajmërimet për asamble janë bërë që më përpara, si mas të gjitha afateve të statutit, edhe klubet janë përgjigjur duke dërguar delegatët e tyre brenda një periudhe 10 ditore para 10 ditëve. Ne i kemi administruar ato, i kemi lajmëruar, kemi caktuar që dhe dakordsuar me bashkinë Gjirokastër që mbledhja e shoqatës rajonale Gjirokastër do të bëhet në ambientet e stadiumit. Vim këtu
një pjesë e delegatëve që rezultat i presionet të mëdha politike nuk kanë ardhur, por ndërkohë edhe ambientet e për të zhvillimin e asamblesë nuk na e vënë dispozicion. Dhe kjo do ishte një asamblee zakonshme në të cilat në fund fundit do miratoj buxheti i asamblesë. Ishte një buxhet i cili kishte bënte me kostot që duhet për të organizuar këtë shoqat, si dhe me pagesat, trajning e tjera të cilët federata ka vendosur që për të gjithë zonat, trajnerët që trajnojnë ekipet e fëmijëve, do t'i paguaj federata, pra do t'i paguaj zona në buxhetin e vetë, dhe fëmijët nuk do të paguajnë asnjë lloj pagese për të servitur nga këta trajnerë. Si dhe për elementet tjerë të bazës materiale të cilat do miratoshin në këtë buxhet. Ajo që ne vërejmë si në qarqet e tjera është presion i qartë politik, pra presion mbi delegatët, sepse këtu do diskutoshin çështje të thjeshta, pra çështje që kishin bënin me mbarvajtjen e futbollit. Nuk kishte asnjë në rend ditë, nuk ishte problematika për zgjedhje ose jo, ishte thjesht miratimi i buxhetit dhe disa ndryshime në statut, si dhe diskutimet që do bënin antarët të shoqatës për të shtruar problematikat që kemi, që ka futbolli në Gjirokastër, në qarkun e Gjirokastër. Që për hir të vërtetës, ajo që vërejmë ne, kemi një numër shumë të pak të fëmijësh që luajnë sot futbol në këtë qark. Ndërkohë, i kontaktuar nga televizioni Kanal 7, kreu i bashkisë Flamur Golemi ka bërë me dije se shoqata rajonale e futbollit në Gjirokastër nuk kishte asnjë marrëveshje, as me gojë dhe as me shkrim me bashkinë Gjirokastër për të përdorur ambientet e stadiumit. Në punimet e asamblesë së shoqatës rajonale të Gjirokastrës, e cila u zhvillua tashmë në një ambient privat, është propozuar Armando Duka si kandidat për president të Federatës Shqiptare të Futbollit. Asambleja e Gjirokastrës ka propozuar edhe emrat e Altin Çomos dhe Xhevit Kaçorit si delegat për në asamblenë e marsit. Siç e kishim sinjalizuar që dje, nuk u zhvillua, pra arsye që ju i dini shumë mirë, u zhvillua sot në orë 10 në bazë statutit që ka shoqata. Ne propozuam dhe miratuam dy delegat për asamblenë e përgjithshme të datës 2 mars, propozuam emrin e presidentit nga shoqata jonë, propozuam dhe emrin e antarit komitetit ekzekutiv të FSHF-së. Konkretisht, kë keni propozuar për president të Federatës Shqiptare të Futbollit? Zotin Armando Duka. Po për antar komitetit, zotin Gjergji Petro. Në shoqatën rajonale të Gjirokastrës nuk janë zhvilluar zgjedhje për kryetar, pasi zoti Sadik Sadikaj është votuar në vitin 2020 për një mandat 4 vjeçar. Zgjedhjet e shoqatave rajonale janë kthyer tashmë në një luftë të hapur, kundërhyrjet dhe ndryshimet e rregullave po përdoren si armë spalve që luftojnë për kreun e Federatës Shqiptare të Futbollit. Me disa prej informacioneve më të rëndësishme në vend, ju një bloku në vijim. Pas rritjes të fort në muajin shtator, aplikimet e shqiptarëve për azil shënuan rënje në tetor dhe nëntor, por gjithsesi vijojnë të mbeten në nivelet më të larta pas pandemike. Sipas të dhënave të publikuara nga Agjencia për Azil e Bashkimit Evropian, në muajin nëntor kishte gjithsej 1121 aplikime nga shtetas shqiptar për një nga shtetet e Bashkimit Evropian. Shifra është pothuajse përgjysmuar në krahasim me shtatorin, kur kishte mbi 2000 aplikime dhe 27% më ulët se muajit tetor, por mbetet 2 herë më lart se mesatarja mujore e periudhës janar-qershor 2021, kur nuk ishte më shumë se 450 deri 600 aplikime në muaj. Për 11 mujorin e vitit 2021, aplikimet për azil arritën në mbi 10000, me rritje 66% në krahasuar me të njëjtën periudhë një viti më parë, ku lëvizjet u bllokuan për shkak të situatës së krijuar nga pandemia. Ndërsa në krahasim me periudhën janar-nëntor 2019, aplikimet janë përgjysmuar. Shqipëria ende nuk e ka arritur pikun e infektimeve me COVID-19. Sipas Institutit të Shëndetit Publik, shifrat e të infektuarve me COVID pritet të arrin pikun në muajin shkurt. Numri i rasteve ditore paraqet një trend në rritje, por kjo e fundit parashikohet të vijojë në ditët në vijim dhe nuk është arritur piku, sepse jemi në kulmin e stinës së dimrit dhe parashikohet që ky pik të arrihet pas muajit shkurt. Është me shenja më të lehta, por nuk ka vend për neglizhencë, pasi shumica e të shtruarve në spital janë të pavaksinuar, thon autoritetet shëndetësore. Ndërkohë që varianti Omicron po kalohet me shenja më të lehta, Instituti i Shëndetit Publik thotë se izolimi të infektuarve është 10 ditë. Vetëm në rastet kur shenjat zgjasin, atëherë qytetari mund të rrijë më tepër se kjo periudhë. Për arsyet e lehta të izolimit, është 10 ditë pas përfundimit të shenjave që të mos kenë temperaturë të paktën për 3 ditët në vijim.
Raset asimptomatike është 10 ditë pas marrjes së tamponit, por nëse gjatë kësaj kohe shfaqen shenja, duhet të qëndrojnë sërish 10 ditë pas përfundimit të shenjave. Ndërkohë që vende të ndryshme tashmë kanë zbritur izolimin e të infektuarit me COVID në 5 deri në 7 ditë. Shqipëria kishte të ardhurat më të ulta për frymë edhe në vitin pandemik 2020 me vetëm 30% të mesatare të bashkimit evropian dhe 39% të konsumit individual për frymë, duke treguar se familjet shqiptare kanë mirëqenien më të ulët në Europë. Të dhënat janë publikuar nga Eurostat. Treguesit matin prodhimin e brendshëm bruto për banor dhe të ardhurat individuale për frymë me metodën e barazisë dhe fuqisë blerëse dhe çka i bën të ardhurat mes vendeve të krahasueshme. Që prej vitit 2016, prodhimi i brendshëm bruto për frymë ka mbetur në nivelin e 30% të mesatares europiane, duke mos bërë përpara në të artëquajtun proces të konvergjencës, që nënkupton që vendi ynë duhet të rritet më shpejt se mesatarja europiane, në mënyrë që të kapi sa më shpejt të paktën mesatarën e vendeve të bashkimit europian. Të nderuar televizionistë, ka qenë kjo diçka e përgatitur për të edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe ju lë në shoqërinë e programit në vijim. Bashkë miru ta kofshim.